Mirëmbrëma, të nderuar kolegë, miq, gazetar. Duke uruar një vit të ri, ju uroj dhe mbarësi për këtë vit elektoral që kemi përpara. Në emër të gazetës, fillimisht do doja t'ju uroja mirëseardhjen, ndonë se janë pjesë të familjes sonë, kryetarit Partisë Demokratike Zotit Basha, liderit historik të Partisë Demokratike Zotit Berisha, presidentit Nishani, kryetarit Kontrollit Lartë Shtetit Zotit Bujar Leskaj, dhe natyrisht do doja të kisha dhe një urim të veçantë për gjithë ata themelues të rilindjes demokratike, që të cilët prej vitesh e vitesh nuk mungojnë në asnjë eveniment që organizon gazeta për vjetorin e 5 janarit. Jo më larg se 2 javë më parë, kam zbuluar dhe një emër që nuk e dija që kishe qenë ndër themeluesit e gazetës RD, dhe ju e s'u shkon mendja kush ishte. Bëhet fjalë për ekonomistin, ish zëvëns ministrin e financave, Florian Nima, i cili ka qenë korektori pari gazetës Rilindja Demokratike. Që kështu vitet kalojnë në zbulim gjithmonë treja. Duke u rikthyer ke aktualiteti politik dhe gazetaresk, do të kujtoja që me të drejtë ngjarja e vitit kaluar u shpall protesta e studentëve. Ngjalli energji, ngjalli shpresë. Dhe besim se mund kemi një dhjetor të dytë të ngjashëm me atë të dhjetorit 1990 që rrëzoi diktaturën komuniste. Por, për mendimin tim, një ngjarje po aq e veçantë, po aq e rëndësishme, ka qenë edhe protesta e kuksianëve, të cilët reaguan ndaj një padrejtësie dhe ndaj një regjimi që gjithmonë e më shumë po përqendron lekët dhe të ardhurat e taksa paguzve një grush të vogël njerëzish. Por po kaq ngjarje e rëndësishme ka qenë vitin e kaluar edhe revolta e medjave, revolta e gazetarëve të lirë, të cilët një farë mënyre kanë shpërfillur edhe korniza zyrtare të medjave që punojnë, duke publikuar skandale të cilët kanë ndryshuar dhe qeverinë. Kjo ka pasur dhe kosto për gazetarët. Por kjo është një sinjal shpresë që më në fund, pas vitesh letargjie, gazetarët e lirë po ngrihen, ndoshta me vështirësi, për të përballur me sfidat e vështira që kemi përballur përpara një shteti dhe regjimi kriminal. Mirënjohje për të gjithë ata gazetarë kurajoz që në 2018-ën zbardhën skandale që i kanë kushtuar dhe do t'i kushtoni shqiptarëve mjaft shtrenjt. Në maj të vitit kaluar, sikurse mund ta marrni mend, një gazetar e re me emrin Ambrozia Meta mbërtheu një kryeministër i cili e konsideron veten si lideri global. A nuk ka njerëz në PS që nuk kanë vëllezër dhe kushërinë të lidhur me drogën që të drejtojnë Ministrinë e Brendshme? Ishte pyetja që bëni gazetarja. Kjo bëri që të gjunjëzohej dhe të rrëzohej kryeministri dhe largohej nga konferenca e shtypit. Dhe për mua, një nga gazetarët që mund shpallet si gazetare e vitit ka qenë pikërisht kjo gazetare e re. Për vetë faktin e inkurajimit që mund t'i bëjë një brezi të rinj gazetarësh, një sfidë të vështirë përballë joshjes të parave të pushtetit. Ajo zgjodhi të ishte një gazetare dhe të bëjë detyrën më të vështirë.
Gazetari tjetër, Jotmir Oldashi, po në majt vitit kaluar, pa ditën në prokurori me akuzën për kallëzim të rrem, sepse zbardhi trafikun e drogës të vëllait të ministrit, dhe sot vazhdon të jetë një proces gjyqësor dhe ndjekje penale nga prokuroria kontrolluar nga kryeministri. Më 30 gusht, shtëpia e gazetares Klodiana Lala u sulmua me bërshëri automatiku nga kriminel të armatosur, të cilët rrezikuan të merrnin jetën fëmijëve të saj. Dhe sot e kësaj dite ne nuk kemi përgjegjës për atë sulm kriminal ndaj gazetares. Dhjetori u mbyll me kërcënimin e gazetarit Ylli Rakibi, i cili zbardhi një tjetër skandal të një tjetër firme fantazm, e cili e kishte arritur deri aty sa falsifikonte edhe firmën e sekretarit të shtetit Delaware për të përfituar një shumë për 30 milion eurosh në mënyrë të padrejtë nga aparat e taksapaguesve shqiptar. Janë raste vërtet të rënda, kërcënimesh, por që për mua tregojnë se më në fund gazetarët kanë filluar, janë ngritur dhe po përballen me forcë dhe me trimëri dhe me kurajo me regjimin. Dhe kjo është ana më pozitive dhe më e mirë dhe shpresa më e madhe që kemi edhe për këtë vit. ...2018 konsiderohet viti parë, paktën në memorien time 24 vjeçare, që kemi të paktën 14 deklaratat të institucioneve ndërkombëtare në mbrojtje të lirisë së shtypit dhe shprehjes lirë. Kur më parë në 28 vite nuk ka pasur kaq intensitet deklaratës të organizmave ndërkombëtar për denoncuar dhunën që ushtohet ndaj gazetarëve dhe presionin ndaj mediave. Dhe ndonë se ka pasur deklarata qarta nga organizma ndërkombëtar për dënuar dhunën, në asnjë rast kryeministri nuk është distancuar prej tyre, duke identifikuar me dhunën. Kjo është për panorama e shkurtër e një viti të gjatë për ballet e gazetarëve me integritet nga një regjimi që duke qenë në agoni mendon se mund të zgjasë jetën duke mbyllur gojën gazetarëve. Qeveria ka shpallur këtë vit në 2019-ën një luftë frontale e medjave. Dy projekt ligje janë dorëzuar në parlament dhe presin që të miratohen për të ashtu i quajtur ligj kundër shpifjes, i cili nuk është gjë tjetër vetëm ligj për të censurën dhe për të mbyllur mediat e lira dhe portalet, të cilat e gjitha janë jashtë kontrollit, pjesa kryesore janë jashtë kontrollit qeveritar. Do t'ju evidentoja vetëm disa nene të këtij ligji për të kuptuar se sa absurd është ky ligj që ka përgatitur qeveria. Është vërtet që mund të ketë rregulla që vendosen për mediat dhe për gazetarët, por gjithmonë ato duhet vinë pasi konsultimi me gazetarët dhe pasi gazetarët japin konsensus për ato rregulla që mendohet se mund të implementohen. Në rastin konkret nuk është zhvilluar asnjë konsultim, asnjë seancë pyetjesh ose konsultime me gazetarët, por vendimet janë marrë nga kryeministri në dhomën e tij. Portalet sot ose mediat në përgjithësi rrezikojnë të dënohen për shpife me gjoba deri në 10 milion lek ose në rast të mos pagesës me mbyllje të tyre. Dhe autoriteti që vendos gjobat kontrollohet nga kryeministri dhe tre punëtorë të tij dhe autoriteti që i mbyll është po prapë në varësi direkte të kryeministrit. Një nën thot, raportimi duhet të jetë i drejtë, që portalet mos zgjobitet me 10 milion lekë dhe që mediat mos mbyllet. Raportimi duhet të jetë i drejtë. Dhe kush e vendon drejtsinë e këtij raportimi? Është zyra e kryeministrit pranë AMS me tre punonjës që do të emërohen nga autoriteti i mediave i cili kontrollohet nga kryeministri. Një kush tjetër, dhe kjo është akoma dhe më qesharak, që portali të mos mbyllet, është që të marrë masa mbrojtëse për mos përdorimin e tyre për qëllime kriminale.
Imagjinoni tani një organizatë kriminale që vendos një nen të tillë dhe do të vendosi mediat si të inkriminuar, do shpalli mediat si të inkriminuar. Mediat thotë qeveria është një nen tjetër i ligjit, nuk duhet të cënojnë sigurinë kombëtare dhe sigurinë e publikut. Dhe në këtë rast, qeveria vetëm sa ka sankcionuar nenin për agitacion e propagandë duke shpallur armiqtë të brendshëm në media. Të gjitha nenet e përcaktuara nga Rama, që një medal të mos gjobitet, deri në 10 milion lek, janë po aq asharake sa i vetë. Madje, nuk ka harruar të shtoj dhe një nen tjetër, kur thotë se portalet mbyllen, ose gjobitet me 10 milion lek, në rast se cënojnë shëndetin e qytetarëve. Zot na ruaj mos cënojnë shëndetin mendor të kryeministrit, sepse një ligj i tillë, një kusht i tillë, një nen i tillë nuk funksionon për ligjin, për pastrimin e plera, për inceneratorët, dhe i vendoset si kusht mediave që mund të mbyllen duke dëmtuar shëndetin e publikut. Katër organizata të njohura ndërkombëtare, si Qendra Evropiane për Lirinë e Medias, Federata Evropiane e Gazetarëve, Reporterët pa Kufi dhe PEN International, i kanë kërkuar kryeministrit të tërheqë menjëherë këtë projekt ligje. Me këtë ligj, ky që e ka bërë mendon se do të jetë viti i fundit i lirisë së fjalës dhe medias lirë, në një kohë që janë muajt e fundit e tij në krye të qeverisë. 28 vjet më parë doli numri i parë i gazetës Rilindjes Demokratike duke themeluar shtypin e lirë, shtypin opozitar. E ndërsa themeluesit, Preçi, Besniku, Frogu, të gjithë ata që ishin pjesëmarrës në ato ditë e kryen detyrën e tyre dhe vazhdojnë kontribuojnë dhe sot në mbrojtje të lirisë, të lirive themelore të shprehjes së lirë, detyra jonë sot dhe çdo gazetari është dhe duhet të jetë të mbrojmë ato liri që ne i kemi fituar 28 vite më parë në 5 janarin e vitit 1991. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe uroj që të kemi një bashkëbisedim të frytshëm me njëri tjetrin, por më parë do doja të jap fjalën kryetarit të Partisë Demokratike për një mesazh të shkurtër të fillim vitit. Falenderit Blendi, dashur miq, s'pari ju falenderoj që nderoni si çdo vit me pjesëmarrjen tuaj një ditë shumë të rëndësishme për Shqipërinë dhe shqiptarët. Themelimi i Rilindjes Demokratike është edhe dita parë e medias lirë, e medias opozitare. Sot dua të falenderoj dhe të shpreh mirënjohjen e përhershme ndaj të gjithë themeluesve të Rilindjes Demokratike, stafit themelues, vullnetarëve të numrave të parë, drejtuesve, gazetarëve, të cilët sfiduan frikën, terrorin, shantazhet, presionin dhe i dhanë jetë Rilindjes Demokratike duke i dhënë jetë lirisë shtypit. Së dyti dua të uroj të gjithë gazetarët, sepse sot është një ditë feste për gjithë median e lirë. Ti uroj pra duke e parë gotën gjysmë plotë, dhe gjithë bashku ta mbushim këtë gotë, dhe jo gjysmë bosh, jo me të këqijat, me të zezat, që ky regjim ka derdhur mbi mediat dhe gazetarët gjatë këtij viti dhe viteve të kaluara, një pjesë prej cilave i preku dhe zoti Kaspi, por me të mirat, me qëndresën e tyre, me kurajën e tyre, me shpirtin e tyre qytetar, patriotik, shqiptar, europian, falë cilit janë përballur me këto sfida gjatë vitit që lanë pas dhe jam i bindur do të vazhdojnë të përballen edhe këtë vit vendimtar për Shqipërinë dhe fatin e saj europian. Dhe shtreti dua t'i garantoj në emër të Partisë Demokratike se Partia Demokratike do të jetë në krah tyre. Se për ne nuk ka asnjë vijë ndarëse midis dallëndryshës së parë të fjalës lirë, Rilindjes Demokratike, që vazhdon të mbetet një media e lirë në shërbim të interesit publik, dhe çdo gazetari apo gazetare dhe çdo punonjës i tjetër të medias që vazhdon të ushtrojë këtë mision kaq fisnik dhe sfidues e të rëndësishëm për demokracinë, për lirinë.
ndaj duke shprehur mirënjohjen e thellë për sakrificën tuaj, të nderuar punonjës medias, duke u garantuar për mbështetjen tonë totale në të gjitha betejat personale, institucionale, ligjore, kombëtare dhe ndërkombëtare në ditët, javët, muajt e këtij viti që sapo ka nisur. Më lejoni të ngrej një gotë për shëndetin tuaj dhe të familjeve tuaja në nderim dhe në respekt për të profesionit tuaj fisnik dhe të vendosmërisë për kushtimit dhe atë detashurisë me cilin ju e zbatoni këtë mision, qoftë ky një shembull për gjithë gazetarët e vendit, për gjithë mediat e vendit dhe për gjithë botuesit e vendit. Gjerastin përshëndes gjithë botuesit sot të pranishëm në këtë sallë. Një vit të mbar për Shqipërinë dhe shqiptarët, një vit të mbar për ilirinë e medias, një vit të mbar për demokracinë dhe për Shqipërinë europiane. Gëzuar.